Zonja ministre, në fakt, këto 5 vitet e fundit ka qenë shumë trendi dhe parashikoheshe që do t'ishe pasarsja e udhëhecit, por të kanë sjellë ndibër dhe në fakt mirë kanë bërë që të kanë sjellë ndibër se jam i sigurt që do të ndikoj për karrierën tënde, por unë të uroj që do të, dhe të sugjeroj që mos kisha ardhur, se do të psosh fatin e Dionisit në 2021-in. Si do qoftë, nuk është ky thelbi, por me qenë se ti, u more ma të pjesë. Mua më intereson rruga. Rruga e ngelur rrugve nga ju, ministre, aq më kesh që ka ardhur dhe drejtuese politike. Unë kam disa...